fol këtu për moral. Hajde zarfi zi, si si e vesh zarfi zi. Kam një muhabet apo ta them pastaj. Pastaj. Se të erdh shefi, sho. Po. Ka i shpejti këtë? Me dy llafe e kry muhabetin, se se bëj 30 minuta kot. Si ke 30 minuta llafe brenda teje për të fol? O, sa ka më në Angelo Si ke 30 minuta po. fjalë. Okej, okej. Sa ka më në... Nuk i bëj filma llafet. Nuk i ke në fjalor 30 minuta fjalë. O, sa i ka më në mos ta nin ty. Nuk i ke. Mos ta nin ty sa i ka më në... Se edhe, edhe 24 orë të saj. I kanë kohë tash se të preka dorën. Shko në kohë. Shko. Njerëz të ulët jeni. Shko në kohë se të preka dorën. Njerëz të ulët jeni. Mos na bëj si i prekur tash. Njerëz të ulët jeni, ta dish. Mos na bëj si i prekur. Dhe në qoftë se je i prekur për ato fjalë, do të thotë që ndjen diçka që u bën gabim. Mendoj unë.